Masa të shtuara gjatë fundjavës me qëllim parandalimin e aksidenteve dhe rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, duke marrë parasysh se fluksi i lëvizjeve është i lartë në fundjavë, kryesisht në akset rrugore nacionale dhe në qendrat e mëdha urbane, si dhe nga shkeljet e konstatuara nga mjetet inteligjente, policia e shtetit do të intensifikojë kontrollet gjatë fundjavës. Në të gjitha akset, nacionale, urbane, rurale, policia e shtetit do të vijojë kontrole dhe monitorimet intensive, duke përdorur makina inteligjente, radar, dron, kamera, aparate fotografik dhe mjetet të tjera të paidentifikuara me qëllimin e vetëm parandalimin e aksidenteve rrugore. Policia e shtetit apelon për drejtuesit motomjeteve, ciklistët dhe këmbësorët që të tregojnë kujtes dhe të zbatojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor dhe fton qytetarët të denoncojnë në numrin e përcaktuar për çdo paligjshmëri.